Përshëndetje të dashur miq, ju kam sjell farinata di ceci, do të thotë një petë holl me miell e qiqrash. Unë e adhuroj këtë recetë. Fotografinë e miellit e gjeni këtu në video, siç e shikoni. Në një tasë hedhim gjithë përbërësit, miellin, unë hodha krip, i hodha edhe pak vaj ullir brenda, ujin, e përzim mirë brumin dhe e lënë të çllodhet për 6 orë. Nëse e lini më shumë se 6 orë, duhet ta fusni në frigorifer. Për këtë masën e brumit që kemi përgatitur, mund ta përgatisim 3 herë në 3 tepsi 32 cm për diametër, por unë e hodha një tepsi më të madhe, një rrugë e 2 punë. Shikoni, e bëni vetë si pas dëshirës. Luaj një tepsi me vaj ulliri, hedhim brumin pasi kemi lënë që të çlodhet, e përzim mirë dhe në tepsi me një pirun o me një frus dhe e fusim në furrë të paranxuar me 250 gradë për 10 minuta në fund të furrës. Pas 10 minuta e vendosim në mes të furrës dhe vazhdojmë pjekjen për 10-15 minuta të tjera dhe ky është rezultati. Ne e shërbym në vend të bukur dhe na pëlqeu shumë familjarisht. Shpresoj që të pëlqejë dhe ju. Ju uroj gjithë mirë dhe mirupafshim.